Përjetoj balasis. Falenderoj shumë për dashurinë, për suportin, për energjinë që na japni sonte. Kjo është nata e fundit e turnes, kjo është show i 94 për neve. Edhe këto sonte përfundon Tiranë me juve. Që se pati mirë sonte jeni këtu. Për neve, falenderoj për këtë. From Tirana, and I'm from Moldova, and I know that some people have come from Moldova as well, and there are some fans that I recognize. There's another friend who has been from,